Окей. Përshëndetje të gjithëve një herë. Edhe tash un jam veçanërisht i gëzuar që jam sot këtu për dy arsye që kanë qëndruar gjithmonë dhe për një të tretë që lidhet me ditën e sotme dhe prezantimin me Blerinën. Arsyeja e parë është që un si natyrë jam outdoor vet, edhe jam tip sportiv shumë, kështu që jam i gëzuar që jam në ambient me sportista dhe njerëz që e pëlqejnë dhe e duan natyrën. Arsyeja e dytë, si deputet i qarkut Gjirokastër, jam shumë i gëzuar që më në fund ne po arrim që të krijojmë modele shumë të mira për të zhvilluar turizmin në Shqipëri, sepse gjithmonë kam qenë i mendimit që turizmi në Shqipëri nuk mund të jetë vetëm një turizëm masiv buzë detit edhe të rrim diell dhe të marrim rrezë dhe të lahemi në verë, por Shqipëria e ka të gjitha kushtet, madje ka kushte fantastike që të ketë një turizëm të natyrës që mund të përkthehet në një zhvillim absolutisht ekonomik të gjithë vendit. Dhe duke thënë këtë, në Gjirokastër, në qarkun e Gjirokastrës është një vend fantastik ku ti mund të bësh që nga turizmi, që nga heciet, alpinizmi, rafting, kanoe, turizëm kulturor me kishat mrekullueshme, me objekte kulturore të mrekullueshme, turizëm kulinar me një traditë kulinare të jashtëzakonshme. Domethënë është një qark ku ti mund ta mbash turistin 2 javë pa kuptuar se ku ndodhet ai. Dhe pa diskutim një nga resurset, një nga burimet kryesore të turizmit natyror është Vjosa. Ju faleminderit. Nuk dua të mbaj më gjatë. Gati për të filluar aventurën. Super, gati.